Policia kufitare e Durrësit finalizoi operacionin e koduar Bordler, gjatë të cilit u godit një rast i tentativës për të trafikuar armë zjarri dhe një rast i mos deklarimit të parave. U sekuestrua një armë zjarri automatik, municion ushtarak dhe 16.300 euro si dhe 100 pound. Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit në vijim të kontrolleve në hyrje-dalje, të bazuara në analizën e riskut me fokus parandalimi dhe goditjen e paligjshmërive kufitare, kanë goditur një rast të tentativës për trafikim të armëve të zjarrit në daljet e Republikës së Shqipërisë dhe një rast mosdeklarimit të parave në hyrje. Për tentativën e trafikimit të armëve të zjarrit u arrestua shtetasi italian Giovanni Bedini, 66 vjeç, ndërsa për rastin tjetër u procedua penalisht shtetasi me inicialet EH, 31 vjeç, posëduesi parave. Për të dyja këto raste, materialet proceduriale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.